Peticioni për mundësimin e votimit për shkarkimin e kryetarit të Mitrovicës Severiut mund të mbyllet së shpejti, pasi tashmë është arritur minimumi i kërkuar i nënshkrimeve nga lista e votuesve. Megjithëse, iniciuesit nuk përjashtojnë mundësinë e vazhdimit të peticionit edhe për disa ditë për të siguruar që është tejkaluar pragu prej 20%. Ne jemi shumë të kënaqur me ardhjen e qytetarve, me nënshkrimet dhe me numrat. Nuk e di sa gjatë do të qëndrojmë këtu. Nuk jam e sigurt nëse do të jemi edhe nesër apo pas nesër, por mbase do të qëndrojmë, sepse duam të kemi numër shumë të madh se sa minimumi i kërkuar. Pasi këtë nisme e quajti zgjatim të listës serbe, opinionisti Branislav Krstić tha se mobilizimi vjen pas urdhrit nga Beogradi të përcjellë me presione e shantazh. Ai vlerësoi se për listën serbe më sfiduese se sa mbledhja e nënshkrimeve do të jetë mobilizimi i më shumë se 9000 votuesve për shkarkimin e kryetarit në hapin eventual të radhës. Ajo do më spjegon që duhet me importu do serbët cilët janë e kanë letër njoftimet e shtetit e Kosovës që janë në për, që janë të jetu në përdo qytetet në Serbi. Jam i sigurt që do të kemi paqë në këto dit, që është ndo këtë kryesore, por mekanizmet e atë diktatorin në Beograd për me kontrolu edhe për me shantazhu serbët, alo janë i prezentuar. Krahas vlerësimit se pas Banjskës, siç u shpreh ai, Serbia ka marrë rol konstruktiv dhe servil në raport me ndërkombëtarët, ai tha se qytetarët në veri janë viktima të politikës. Kemi politikën dy standardave. Beogradi zyrtarisht jetu hoqë dorën nga Kosovën, por në anën tjetër jetu ngulë sept kunder institucionat e shtetit e Kosovës. Edhe ajo është diçka që mund do këtë bashkëqytetarët ynë janë nga veriu, janë viktimat e të dyët palët. Përveç Mitrovicës së Veriut, edhe qytetarët nga komuniteti serb në Leposavić janë duke i mbledhur në nënshkrimet për mundësimin e votimit për shkarkimin e kryetarit që fitoi mandatin në zgjedhjet që ky komunitet i bojkotoi.